Po, unë që me nëjë tani, pse, që ka pse me vërë i shkryjit? Pse i thë njëtë këmbe qitë jashtë? Ha? Pse i thë? Së përgjë qëse fake është, për që ta, këmë kujtu, këmë fillim kujtu, se është kjo hulloj për lojën të anë vete, kjo në ko, kjo në ryshe, kjo pa në të kështu, për mësë me apë të kjo në vëmendë, mësë me qitë vetën. Këmë nu, ama ta shë di së qëtu. Para, të rëdeve, këmë thonë, në kërvet, kesh vet, dhe shumë këmë nu për Blerandë, në që këmë burë jem. Une, sa ka më i qëtë jallë, nuk. Tani njëherë qilët, full, me shumë, së kërësot, pëzna, vjen Edona, më kënoj këmë ka nga dëshurije, të krytë, së atë parëzit. Edona të duhe shumë, kështo. A për këptan? Kjo për shtë si fem në hem. A pa? He, që ka më mërë gjalli, dhe... Se më mënojnë ashtu... Zbana me ta shlau, që dojnë, nuk bëna e meqme me ta. Për qëta, unë që gjenë, për si gjenë dhe tutna. Jo se tutna, për së më bëjnë ashtu, për tutna... Se karakteri të në nuk mune me pa... Për së ty këtë këqyri, shohë të shka mrena. A ta shohë zi. Mune në me qënë ta mrena, së munesh. Së të len. Qëtë përja shtapet. Unë në lezoj gjinë, të këtë e në shumë një. I këqyri i përcjeli, i këqyri... Edhe më nëre me kuptu, me kuptu njerin. Ama ata së mune me kuptu. I pari person një teme, just që tash, një teme, se së mune me kuptu. E së le me këqyrë, si të cime, së pona shlau me ta, nuk ti për shka. Pallë, a i tha, këtë këtë në për jashtë, ta një folum. E thëtë, ja, e tonë mësë debatoj në këto, po thëtë, ma mirë, mësë për më gjithë që mu, ma ka bëmë një ditë. Po, që për qëtë sa së ditë, ku me ndu në rëshë të shpërta, së këmë thënë mo, se po lunë, a mo për ti që të këmë të këmë të se po lunë, a mo ku me ka bëmë, jo e tonë mësë debatoj në manon në ti, unë së du me debatoj me ty, ti do me debatoj me mu, për qëta, unë së të folje ma, me ka bëmë, të shumë edhe kësë në du më këndel për eshtu me pyrë një me ty një kafe. A më këtanë, du më kam me ty në kontakt, se ku që gjithë që shtu së muna unë, se ku që... Ne, më kam me debatu me ty këtë anë, dhe një së muna për eshtu me pyrë një kafe. Se kishe... Po... A më këtanë? Po... Okej... A të ka thonë ty në sen? Jo, në aspektë, në aspektën të... A të ka thonë së më gundë si gjithë po? Jo. Jo, Don, a ideja është për shumë që Blerando është si karakter special për mu, dhe dush me konë të jetë nivel mi kuptu Blerando. Po, a që niveli? Jo nivel të lartë ullë, po tjetër nivel. Jo të zakon. Biset, Don. Biset. Biset, ku ti plëmë në cigare pas ka. Për në ba? Bere. E, durit një edhe pes. E, shkëtë, ha? Kosh, Blerando?